broma. Unë sapo kam përfunduar një intervistë ekskluzive me zëvendës ndihmës sekretarin e shtetit për Europën dhe Euroazin, Gabriel Escobar. Është një intervistë ku zoti Escobar ezauron disa nga pikpyetjet e rëndësishme mbi rastin Berisha mbi zanafillin e hetimit të nga agjencitë amerikane, mbi dosjet që ekzistojnë mbi të, mbi hetimin e tij në cilën administratë njësi si dhe paralajmërimin serioz amerikan për ata që e ndjekin nga pas. A do të ketë ndështime të tjera dhe a do të shtrihen edhe në ngrirja setësh financiare? Ku është përgjegjësia për këtë që po ndodh këto ditë dhe apo kërkojnë Shtetet e Bashkuara figura të reja publike jashtë klasës aktuale politike? Një intervistë shumë pritur dhe ekskluzive me Gabriel Escobar që unë realizova sot në fund të vizitës së tij në Shqipëri, por që do keni mundësi ta ndiqni nesër të plot në News 24, dhe ju sugjeroj që të mos ta humbisni. Po nuk o zoti Escobar shkaktoi një tërmet në Tiranë, ai ftoi hapur Lulzim Bashën në Washington, një gjë që kreu i PD-së e pat pohuar një javë më parë në Real Story. Ndërkohë ai nuk gjeti kohë zyrtarisht për shkak të agjendës së ngjeshur të takonte Elir Metën, presidenti i cili refuzoi këtë ditë në mënyrë të paprecedent të njëjtë një vendim të gjykatës së re kushtetuese për zgjedhjet e 30 qershorit, duke paralajmëruar ndoshta edhe mosnjohjen e një shkarkimi të mundshëm prej saj në janar. Escobar ndërkohë takoi kryeministrin në një spostim të papritur të agjendës së kërkuar nga vetë Edi Rama. Por duket ka qenë më i hapur në takimin që ai pati me përfaqësues të kuvendit, përfshirë dhe krerë socialist, të cilëve u ka kërkuar me sa duket mbështetje të plot për çdo ndëshkim të shpejt dhe të pritshëm që do të vijë nga Departamenti i Shtetit për të tjerë individ pa marrë parasysh ngjyrat partiake. Takimi vjen fill pas vizitës së një delegacioni të lartë parlamentar në Washington, në një moment kritik, ku pritet përcaktohet fati i afatgjatë i opozitës shqiptare. Fat që po përcaktohet edhe nga një qëndrim i caktuar i mazhorancës, një pjesë e cilës nuk e ka fshirur kënaqësinë me atë që po ndodh në PD, duke vendosur një shenjë pragmatisë dhe barazimi mes Lulzim Bashës dhe Sali Berishës. Por a është kjo e ndershme? A mundet që Edi Rama, Sokol Balla dhe socialistë të tjerë që kanë qenë viktima të përzgjedhura të sulmeve helmatisë të Sali Berishës për dekada të tëra, të trajtojnë njësoj ato me Lulzim Bashën? Dhe a rrezikon kjo të reflektohet në qëndrimin e autoriteteve shtetërore nëse ngjarjet përshkazojnë për keq në mbrëmjen e 1000 dhjetorit ku revolucioni i Saliut mund vërsulet mbi Versajin blu? Këto dhe çështje të tjera të mandatit të tretë jo dhe aq shkëlqyese socialistëve do të bisedoj sonte me një eksponent të lartë të tyre, Sokol Ballën Sigla.